E ndëshkoj aroganca Ronaldon duke parë të sjellje me klubin, Po sigurisht. atë qasje që kishte me Manchester United. Po sigurisht. Në as, për këtë nuk e vejnë dyshim, sepse, shiko, e para punës jeshtë, do letari ma atë që t'jesh, në më thënë, janë disa futbolista që duhet jenë të paktën, edhe përsa i përket mentalitetin në skuadrë, sepse ka një gjë, forma sportive, ose performansa sportive Ronaldos, dhe më thënë, të shikurisht që ata e në lojtarë që ka një jetë VIP, jashtë fushës futbolit, por brenda fushës futbolit, e para punës Ronaldo ishte lojtari i Manchester United, edhe nuk mund fliste, sepse Ronaldo dhe Manchester United më tepër ka folur me anën jashtë futbolit, se sa ka folur me atë, dhe tashmë, një trajner që vjen nga Ajaxi, vjen atje, edhe sigurisht që ti duhet i binde, sepse ai që vendos në skuadër është trajneri. Dhe në një moment caktuar që ti me gjërat që ke jashtë futbollit dhe me ato që kërkon, do të thotë ti s'mund të kërkosh një klub që do të luajë në Champions League, ndërkohë që ti e para punës je shumë larg performancës sportive aty ku janë mësuar ekipet të luash. Kupton? Sepse ai dhe ke Juve nuk bëri asgjë që të thuash ti, përkundazi, e kalbi Juve, e futi në varr, edhe sot disa ditë Juventusi ka 20 milionë euro. Ja, prandaj thonte Manchesteri i Kumacia Zez, tani ç'do të them, tani të bëjmë ne, sepse thashë, ne flasim në përstudiet televizive duhet të flasim me miliona, ndërkohë që shiko, për një futbollist ne duhet të flasim për anën sportive. Dhe ana sportive, edhe aq më tepër kur flasim për Ronaldon, që nuk ne i flasim milionat. Për dy lojtarë, unë do thoja dy lojtarë që aktualisht nuk ka rëndësi se ka vajtur në Arabi Saudite, janë dy lojtarë së bashku me Mesin, janë pjesë e historisë të futbollit, sepse kur thoshin për Argentinën, nuk duam dali kampion, po thoshin për Mesin, sigurisht që të tërë donin që, shiko, Zoti ka sjellë në tokë disa talente, disa yje, dhe Brezi, Maradonës, i Pelës, i Beckenbauer, i Cruyffit, si pas traditë, si pas korave, asnjëherë, unë nuk bëj, jo po ky është më i mirë, ky është më i mirë, sepse në qovë se Maradona, për mua, mbetet më i mirë se Messi, është Messi jashtë fushës futbollit mund të jetë më i mirë se Maradona, se Maradona ishte i keq i vetes kur ishte jashtë fushës futbollit. Pra ndërtuan të dyja në fund në kompozicionin final. Kjo është, por sigurisht, kurse tani në atë kohë mbase s'ki, jo mbase, po atë s'kishte, jo s'kishte rrjete sociale. Tashmë edhe kur pi ujë, një dalje e atij, domethënë atij kishin nxjerr duke fjet gjumë, edhe thoshin fiton lek. Tani çfarë themun ty, të tjerët luajnë edhe nuk i fitojnë ato. Ai